Një panajir me produkte dhe ushqim tradicional të zonës zuri vend në fshatin Shëngjer të Tiranës në festën tradicionale Domate Fest. Një pjatë e dekoruar me kujdes dhe me ushqime bio e shije të veçantë fshati ishte mënyra që banorët kishin zgjedhur për të uruar mirëseardhjen të gjithë të pranishmëve. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Serion Veliaj pasi vizitoi stendat e panajirit, tha se shumë shpejt kjo zonë do të njihet me investime të rëndësishme. E gjithë ideja e 100 fshatrave, ku ne insistuam që Shëngjergji të ishte kurora e këtij projekti për Tiranën, është falë këtij investimi qeverisë shqiptare. Kështu që do të na shikoni shumë gjatë këtij viti ku do të fillojnë të bëjmë disa punime në për fshatrat e zonës, në për shtigjet ku kalojnë turistët, në për ujvara te kalate vjetra dhe tek shumë nga vendet atraktive të gjithë krainës. Kryebashkiaku bëri thirrje banorëve të zonës që të konsumojnë produkte vendase, të cilat përveç se garantojnë siguri, ndihmojnë edhe rritjen e tregut vendas. Nëse jemi të ndërgjeshëm për rrënjët tona, atëherë sigurisht duhet jemi të gatshëm të përgatitemi për frytet tona. Në ditët ku ne jetojmë, nuk ka nevojë të marrim armët, po ka nevojë ta ndihmojmë njëri tjetrin në mënyra të tjera. Ndaj për te humorit, kur them që ne duhet blejmë produkte lokale, e si e tha Xhemali, në Baldushk, gjelin, në Ndroq, vajin, në Petrel, mjaltin, në Shëngjergj, domaten, është një mënyrë se si e gjithë ekonomia e Tiranës mund të jetoj. Për gjatë gjithë ditës, banorët e zonës, por edhe turistë e vizitorë të shumë, të ndoqën njësër aktivitetesh, mes të tjerash vizita tek rënojat e shkollës së parë shqipe në Tiranë, vizit tek ujvara e përrojt të kecit, tek mulliri i vjetër e tjerë.